50 veta tu bo koncert edhe me dështu ishte qia rëp në pill, më kujtote direkt ai Labinot Rexha. po, e musha full e daku, dhe do i them që do i futem muzikës seriozisht, alla. Pasha kokën e familjes do bëhem reper, ja kam qirë, pse mos bëhem. I famshëm po, pjellsome po, show di me bo, i zgjut po, pillnone po. O, si arëp ça kam bësh atje në Gjermani, rë, varrit kam ja tregur. Kur nuk kam ra në burg atje, nuk kam ra më në burg o çuna. rë. Dola, dola nga shina. Ti ishe bo video. E, juve që shani, o çuna po, o moderatora, po mi ishni këta pidha motra që shajnë. Edhe. Më falë se edhe Ramazan, alla, nuk duhet me sha, alla. Po ikni ju, alla, është o çuna. Ikni se o Ramazan, e në për respekt mujt Ramazan nuk du me sha, alla. Po ikni më leni rehat, alla, mos më shani, alla. Mos më shani se ja fusi dy birra, ja u shiva rëp në pjellë pastaj. Mos më shifni turt. Kara, rri urt se Më çuni urt, po ju qi rëp në pjellë me ja fut 3-4 birra. Ishin bo video. Kush më ka bo video? Ku ka pjellë motra me më bo mu video, shu. Ku ka pjellë motra me më bo mu video, më shu, që të thënë? E në këshu e çuna, rëpt e motra, u bën shumë njerëz janë bë xheloza ata. Jam të kthy muzikës varikarin. Bëhem reper varikarët. Të knoj. Për show, është një këngëtar i parë, unë dal i dyti. A kupton? Respekte për ty. O sa kam piç atje më dak, o sa, ala më dhem trupi o dak, më vdikshin, rëp, më dhem tën trupi. Qaq shumë kam pirë çuna. Gjermania ishte vend shumë i ftohtë për. Shumë llafe kishin hapë, jo po do ta gjujmë, jo po do ta bëjmë. Pse s'më gjujtët? Jo po sa të vinë Gjermani, jo po këne, ne, jo po do ta kapim. Aman e burë se na keni çmenë e burë, apo është shumë kollaj me gjujt i rob, shok, po duhet me majt pasoja. Do ta gjujmë, do ta gjujmë, do ta gjujmë. Sa veta kishe brenda në koncert? Rob 300 veta i kish. O Fabio, respekt. 300 veta i kisha në koncert edhe. Me rob shpi. O Fabio, shumë faleminderit. 300 veta i kisha në koncert. Meti Senin e takove. Nuk erdhi Meti Seni, e burë, kishte frikë se e kapshin. Janë xheloza njerëzit për mu, më Mafia tha 50. Po të qiftë rëft mafia. Po pyte mafien mirë jerë. Ja kam mush koncertin vdekshin rëpt e shpisë, ja kam thy venin atje. Krejt reperat ça kanë shku te ai koncert me knu krejt kanë dështu asnjoni s'ka bë koncert i din të gjithë ata i din ata reperat asnjoni pasha kokën e çunit nuk ka bë koncert atje ku kam knu unë krejt kanë dështur për kokë djalit vetëm unë nuk kam dështu shi ky pjellsome nuk dështoj ja hëngsha zemrën juve shqiptarëve që më keni përkrah që s'më keni lënë me dështu se kishin dështu krejt atje ne kisha frikë thash po dështoj Kush rri merret do do më digjeneronin tu tu më tallë tu më bë shkove nga Gjermania a kupton me knu e nuk knove po i falenderoj ton shqiptarët që më kanë përkrah që kanë ardhur atë ditë atje ja ku e ke Brunon vllajin e mafies që thoni ju ke dështu robt edhe kam knu ja kam qi motrën ja do vi mafia ta fus mafien live këtu dhe ta thot në sy pasha kokën e çunit kanë kishin dështu tet këngëtar rresht atje I thasha ditën, po ti më dha, për ça more mu me ngrejt unë? Po të mora ty, tha alla, se ti ja qin motrën venit, alla. Harxhova shumë lekë, çuna. Rob, kam dal minus. Pasha kokën e djalit, kam dal minus te ky koncert, ju. Po ju reperat e tjera, dini minus a si është puna juj, më. Dola minus më për kokë çunit. Kam, kam harxhu miliona, Kam dal minus te ky koncerti më dha. Shia rëpt. Që më dha, këta reperat e tjerë marrin lekët milionat i fusin në xhep, unë kari kam harxhu. Mund të kena harxhu mbi 12.000 euro, asha. Ju nuk besoni, po robt e motra, krejt grup bashkë i kena harxhu mbi 10.000 euro, po jerë. Sa lek ka harxhu, mbi 10.000 euro, o vlla, te koncerti. Vetëm mall shpi një 5.000 euro, 3.000 euro. Vdekshin robt. Mafia tha 50 veta. Kush tha 50 veta? Po për kokë çunit 50 veta kam Tër çunat si ja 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 ku është mafia. Futu ore mafia shturë. Futu 2 minuta pash kokë familjes. Futu mos e ka qenë prezent mafia, kush kam pas 300 veta në sallë për kokë çunit. 50 veta kam qenë vet, veti 50. Vetëm në skenë te mu kanë qenë 15 veta. O mafia ore. A më dëgjon? Po dëgjoj. Je me zhurmë vëlla. Ha. Po tani ka thënë ta ka thënë mafia 50 veta. Jo, e kam thënë ka qenë lokali full dje, leri ka intrigat e këtyre leri. E po hape pa kamerën çofin, hape kamerën. Jam jam shtrirë o zemra. Sa u ngrita në gjumë. A e musha full o mafie. Full ishte për zotin o. Po. A kishin dështu tet këngëtar rresht. Këngëtari më i famshëm tha ai, s'doli në skenë, se s'kishte gjë. E po nuk ngjohesh mirë, pse e ke zonin kështu? Ë? Po mafie. Rregulloj pak zonin aman o vlla. O vlla, këngëtari më shumë këngëtarat më të fortë që keni në estradë, atje ku kam knu unë, pasha kokën e djalit nuk kanë dalë në skenë, o çuna. Ç'jeni tu thënë ere? Kush ka dështuar ju qifsha motrat në pillë se edhe Ramazan nuk du me sha. Kush ka dështuar ju qifsha motrat se e ka mush sallën me 300 veta, ju qifsha rëpt e kam hudh video. Kush ka dështuar e xheloza pidha motre. Unë ja kam qi rëpt e kam mush sallën full, o pidha rrobsha. Po mafie. O kozak. Na vlla, tani ngjohesh. Super. Tregoj këtyre mafia, ça thanë ata tipat atje? Ça thanë ata? Tregoju. Ça kishte thënë ai, ai këngëtari? Për zotin do, o vlla, Te ai koncerti lekët që ke marrë aty vari leshtë o vlla se kemi prish lek pa fund o vlla. O vlla, më vdek motra, robt asi lek s'e ka marrë te koncerti se tëna lek ça kanë qenë me u marrë, të tëna janë pagu hotele, janë pagu mall, janë pagu bombla gazi, janë pagu 4000 euro vetëm bombla gazi keni marrë o kozak. Vetëm bombla gazi pasha kokën e djalit janë pi 4000 euro. Vetëm bombla gazi. A ke qenë prezent, pash po, kokën e po, vllait? Po, po. A janë pi mbi 4.000 euro vetëm bombla gazi? Po, ore, di jo, po. S'po llogaris të tjera. Po ishim shumë veta o mafia, u knaqëm, a? Kemi qenë 20 veta, o vlla. Më shumë, rë, më shumë, mafia. Na t'i numëroj unë. Ishin dy ata, dy ata që more ti nga Italia, ata shokët e Baby Gang. Po. Ishte Bruno 3, ishte ti 4, ishte Geri 5. Genti, 6, unë, 7. Ai çuni nga Kolni i shnoshi, 8, o Elmedin. Po kishte edhe 7 e shok ai? Po, edhe 7 e shok ai që s'ja u di me emra, ca i bie, nja 15 veta. Po. Ishte Luli 16, ishte ai Rusi 17, ai Rusi tjetër 18, ai gjati 19. Ishin 25-30 po veta. Davidi, po Davidi. Davidi, fiks, fiks. Ishte Luli. Ishte Luli, Lumi Bia. Kemi qenë o gjithë ata, o vlla. U knaqem, o vlla, u knaqem, po. Abuzova shumë mafia. Edhe jeve ti, o vlla, të thash, vlla, të fola, një mijë E, si isha ditën e fundit kur ike ti, më vlla? O, si zombi. Po vdekshin, robt, a isha si zombi. O, kozak, të flisja, ça po bën, thosha, o vlla. Po, unë ça thosha? E, se, s'të dëgjoje ti o zemra, fare. Po vlla, më kujtohet vetja që isha në shifsha atë diellin dhe rob m'u dukte vetja si zombi, më vdek familja. Pa, ishe jo, po të them, nuk, nuk, s'di, vlla, s'ishe në atë botë, flisja o kozak. O kozak, thosha. Nuk ishe fare në temë, o vlla. Kur e ku vlla, la nuk po e marr dot veten, e kam dy ditë krevat ere. E di unë, e di, prandaj s'e fut live ti. Po ça të futem live më edhe tani du vetëm krevat më, du vetëm të rri shtri kështu në gjendje kome. Zemra, ke ndejt tre ditë pa gjumë, s'ke flejtur ti ore, asnjë orë. Tre ditë s'kam flejt fare, ere, pa po, gjumë fare. Unë s'kam pa ndonjë njeri mos të flejt tre ditë gjumë. Tre ditë pa gjumë për gjë rob. Shiko çfarë bëja o çuna, se unë për shembull të tërë I këta thash aty në një ditë, aman të flenja 10 minuta vari ka. Unë rria o kozak me ju sa rria vllai 3-4 orë ikja te dhoma E? flia, zgjohesha në mëngjes, vija te dhoma juaj, ti akoma zgjuar. Ti si qesh Bruno. Lo, valla, për tu kënaq, u kënaqe më E, mafi. po, vlla, po, ti je je këput keq fare o kos. Por më vdek familja, kam dy ditë që kam marrë në shtëpi, jam në krevat, nuk po marr dot veten, o vlla. Nuk po marr dot veten, o shok. Ke abuzuar fort o zemra. U pata lëshu nga zinxhirët më zemra vajt. U pata lëshu nga zinxhirët, normal që të u bësha shumë. Sove pa duar. Pa dur fare. E, po sa raketa, a? O, aviona. Sa dru hëngët atje, na kanë ngrënë karin, robt. Mm, Dru hëngre, po qa ka qoni? O Elmedin, kush ka hëngër druar, ju qifsha mot, ku ka pas pjell motra me më prek mu me ata që kam qenë aty, o ju qifsha rë. Kush do më rrifte mua, ju qifsha motra. Ne si kena ra kujt në qafë. Po ishin për qef, më vllai, qa? Katari. O, Argo. Jo, mirë kalu me mafia, a? Mirë, o super, u kënaqëm për zotin. A ke pi mall, thot njoni. Rëp të hasha, kur, kur se pisha do të marrë. Më ishin blloku hunët e haja, kot e fundit. Isha te dhoma, çuna me rëp pi, më ishin blloku hunt. Nuk pisha dot më, fillova tu e harë. Kisha ko pa pirë. O sa më dhem. Të dhem, a kozak? Po po të them nuk dua të rri vetëm kështu, or, agoni. Po thash hajt po hy live këtu se po thonë tash që s'ka hy. Je lodhur, o zemra, e lodhur. o. Po ti do njaf të marrësh veten tani, o kozak. Abuzim shumë i madh vlla. Në Gjermani vlla merr ike për varikarin vlla. Po çuna ishin i këta kopilat që shajnë, por ikni ju me ju qifsha motrat në pjellë se s'ju kena bë gjë o pidha ropsha. O pidha ropsha çuna. Po mban ar argjërim kozi. Hello, hey, Jenny, come, come speak. Hey, come. Që ku e keni datën o? Hello, good afternoon, guys. Dado. Dado, ose. Hey, hey Jenny. Si thuhet anglisht o mafje? Ë, ku ka qenë Kozak? Kom, wait moment. Thuaj pak. Di o, o ti mafje anglisht. Thuaj, di anglisht. Jo, s'di o. Kozak. Where is Big Kozak, thuaj. Kozak Dritajs koncert. E, ne, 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 na që të rrinë me kile, pa thoke noj me kile, da do rrinë me kile. Where is Kozak? S'di më po. Di anglisht. Kishte thënë kjo pra ku është bosi o da, ka ik bosi. Sa thua? Ku është bosi më dha, ka 4 ditë, 5 ditë që nuk duket në shtëpi. O sa jemi lodhur o mafje, po mbllem, o, o mafje, po mbllem komplet shpatulla. Po, vlla, po dhe mua, po unë që e bërë me makinë, o kozak. Një student. Po e, po si shkove me makinë? Mirë, mirë, Mirë shkove, a? mirë, super. Super fare, vlla. Çuam çuna të lagja. Çuni tashës. Ku është çuni tashës? Këtu është futëm, thot. Përshëndetje o Kozi. U, po më Castro jam hup pa plot se kam qenë tu abuzu. U dritare. Jo, se më ka shaj tasha apo. Oh, vdisha. E kem E, do, po çuna do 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 ju them bashkëpunimet që kena. Do bëj këngë këtu live edhe, më më tregoni në i beat edhe. Do i futem muzikës edhe. mos Bëna një vdek. freestyle, o kozak. Ë? Bëna një freestyle live. Na të bëni freestyle vari. Po ma, si kënosha live, er, se të pash i Për ditë. zotin o vlla këndon më mirë se sa këngëtar. I thoja atij bajës, pa i baju, unë e kam respektuar atë bajën edhe. Ti këndon më shumë se sa këng, sa këngëtar vllai që janë të famshëm në Shqipëri. rob. Zërin e ke për Zotin e madh. Po e kam, ej, po ai Bajo, dhe pse qeshte Bajo, unë kam respektu Bajon. edhe. O Bajo, po, sa fam kam unë, o Bajo, nuk ka gjithë estrada shqiptare, o Bajo, qa janë pera shqiptar, le që nuk e bëjnë dot show-un tim, po nuk kanë më shumë famë se mu, a kupton? Thjesht, janë këngëtar, po me qenë më të famshëm se mu dhe me bë show edhe me bë gjona që bëj unë nuk i bëjnë kurrë. Unë shkoj nëpër koncerte, unë talli karin, prish edhe nga 7000 euro, marr lekë të koncertit, prish edhe 7000 euro nga xhepi. Kupton talli karin, nuk shkoj unë në koncerte për lek. Unë, unë kur të filloj koncertet, jo kur të filloj, unë i kam fillu, i kam shi motrën, kam 3 vjet pa knu, edhe më kanë thirr për koncerte dhe e kam mush full. Kurse unë tani do filloj koncerte, do bëj vetëm show, do i shi motrën. Do do bëhem këngëtar i fortë, do bëj këngë, edhe do tall karin vlla. Kanë inat o burr, e, e disa inat më kanë mua vlla. Jam të bë kështu gjonash, koncerte e gjona që ja rënd, i ka ik truni. Ti ke prish fort, po edhe tërë çunët kanë prishur robt. Kanë Ke për prish, vetë. o vlla kanë. Edhe ti ke prish o vlla që ishe mysafir edhe ti ke prish. Po prisha rrugën e vetëm në autogrill i kanë prish 500 euro, kozak se ishin 5 veta, më vdekshin tërë. Ndalonim çdo një orë, hanim, pinim kafe, cigar. Qa orë e shkut ju, kur u nisë? Në orë, u që u nisëm vlla, në 5 të mëngjesit erdhëm pastaj. Beto, ore. O, vlla, 12 orë rrugë, s'të gënjej. Po unë që dogja dy aviona, ja qifsha. Po, ore, unë nuk e di këta, o çuna. Vete unë te dhoma e Kozakut, ishte ora mëngjes. Edhe shkoi Kozaku me tullumbace në gojë. Ore Kozi thash unë, ike. E humbi avionin e parë. robt. I kishte humbur avionin. Pa mirë, avionin e po dhe parë, nuk e unë pas isha shumë tapë, edhe s'mund të shkoja në avion mos ja 70 gradë me shku me udhëtu, vari karit. Më kishin arrestu mrena në aeroport edhe. E në po isha shumë keq, e, burr, s'mund të shkoj, valla, isha si UFO, më vdek familja si UFO, da, UFO, UFO. Ja më ja, shi si qesh geri, isha si UFO, da. Edhe ç'a të shkoja në aeroport, mos ishin i rëp, edhe e huma një. Kurse dytin e preva i bilet 500 në 490 euro, me Po, rëp, më thanë çuna, më me thanë. ik mas dite. E preva biletën me ik mas dite, edhe ne Kisha parë nuk një piva rashik, më. se ishe bërë shumë keq. o. Katër ditë mër bishe, qa preti me qenë? O vlla, ishe Katër ditë paranoja. bishe. Tër tre Paranoja, a? Po i thoshe Bruno, ç'a i thosh, ç'a thoshte Bruno? E mirë thoshte. I thoshe Bruno, si e mirë ik, kur të ikësh hajde, ktheu prap. O vllai, huma avionin e dytë, e huma kështu e bën nga që jo, jo se huma se a, këtë dytin e kapa, po 4 ditë 6 orë gjumë kozi thot koje. E, e, avionin e dytë e huma se ra borë ore. Po ne për pak na iku ma- na shkau makina në autostradë, o vlla, disa borinte. Më rëp shpije, ra Shkau borë. makina keq, o vlla, nuk mbaj makina, se mblidhje dot. Shkoj atje o mafje tek ai- tek aeroporti, isha i lodhëm, i këputëm, i vdekëm. E në tu prita, kupton, prita 4 orë. Sa më u nis avioni, a kupton? Po, Në 8 e gjysë u niste, në 8 e gjysë vllai nuk u nis, anullohet. thot. qa thua. Qa thu më më miku puni fare, për të let 4 orë. Brapa u anullu, e ne ika pastaj. Ika, i- ika aty fjeta, preva bilet për të nesme në orën 8 prapë. Pse vdekte aty ti? Nërta prapë aty, Po kur je nisur ti që andej? nuk kam ardhur, unë se di kur kam ardhur. Ti e ke vajt Tiranë ti. Apo pardije? Jo, pardije, Po kur, qa ore ke vajt? në 4 të mjesit. Po i bie ën. Të hënën pra kam ardhur. Po, të hënën pra. Të hënën kam Thua, ore. ardhur. Sot. Po do me thënë atë biletën, u dogj ajo që pagove? U do, jo, jo, mi kthyn lekët prapsh. Ha, Super. Doni me më pagu dhe hotelin, kur ta anullohet bileta. Po, ta paguajnë. Mershin me autobuza, me gjona, po ku të shkoja unë me autobuza, me karin thirrë, ta mega luks të hyp në për autobuza, që ja rrë. Në nga raft. Po i thashëm, po ikë ja kam që. E, me rob shtëpi dhe çunat e atje të boni na respektuan shumë ata djem, të boli ata. Ai, po më burr, Xhafa e krejt çunat që ishin atje Të në tërë, të tërë, kozak, me rob shpia. Nga Libia shumë çuna të tjera pas para do vllai, krejt O vlla, shqiptarët. na kanë respektuar fort çunat atje. Ka respektuar. Ishin dhe moshë e vogël, o kozak, në 20 vjeç po ishin Rrofsh je moshë e vogël për shumë çuna tamam. Na kanë respektuar fort. Çuna të mirë, çuna të mirë. Po. Na respektuar. Fort o kozak. Sa kena rreziku aty te dhoma e hotelit, me ja rob, mi që s'kena rënë kurrë. po. Pa, ty mirë e keni Ishte dhoma e hotelit kur isha unë mafia te dhoma. Ça? Ishte dhoma e hotelit kur Bu, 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 ku di gjë unë o vlla. Sa burg kishte aty mrena vlla. Aty brenda kishte vlla të vinte shteti kishte 50 vjet burg. Aq jarë. 50 vjet burg. Vetëm tollumbacet sa ishin aty, ja 80 bombla, ju kishin marrë juve vlla tën komisariat. E ekzagjeruar. E vetëm gjoba në në çdo lloj, në çdo dhom hoteli që kishim 2000 euro kemi marrë vene vetëm gjoba. 500 e more të dhomë e madhe ti. Vetëm gjoba më vdek familja sa lek kemi marrë, o mafi. Ka ardhur policia më kur keni ik ju, e shok. E di unë, po unë të mora në telefon që erdhi policia, thash. Kuptoni, po e di çfarë vrapi kam bërë unë aty drun mall tu ik Pa policisë. beso? Pa Pa beso? beso, për gjithë dhoma. Po Valla, vlla, more telefon ti. e, që thash po vi shteti. E pa ta lënë tel... po kishte ardhur shteti poshtë. Mhm. E ke idenë se, se si kam ikur vlla, nuk e di se si s'kam vrarë veten, tu hedh nëpër çatira që jam moçë. Qa thunë vlla? Po për çfarë erdhën ata kozak? Po kishin lajmëruar pra ata se kishin ishin marrë 1 milion, nuk e di sa gjoba ishin vonë, s'po pagushin gjoba të shoh. Morët shumë gjoba ju për dhomë, vllai. Çunat që mora unë. Po dhoma po që kena pas ka marrë gjobë. Ça? Çdo dhomë që kemi pasur grupi jon ka marrë gjobë. Ça thua? re? Në kat tret me bombën me vete thot këjar. I ik policisë s'kifte rotakun pa të them më vdekshën rapt kur më tha ky mori në telefon tha të ka ardhur fugoni poshtë. Edhe sa ishte dita funit ajo. Jo, jo, sa po iknim ne që po niseshim për Itali, vetëm erdhi fugoni, o vlla. E të morën telefon. Po ça thu? Ikëm pas, s'merrsha dot më në telefon se s'kisha in Po vlla, internet. dhe ata të hotelit ishin pidh motra, vlla, nuk bëjnë gjoba na 500 euro kështu kot për cigar 300. Kemi pi në çdo o koza, kemi pi në hotel, me sy e cigaro, vlla. Ka Kështu. nxjerrë dhomën e e di si ishte dhoma e hotelit. Ajo, okay, ajo dhoma që ishin ju të tërë në rregull, e meritojnë gjobën, vlla, ajo. Edhe unë të isha, o vlla. Jo mafia, të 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 tall karin, me, me ta nxjerr foton e dhomës tu, vetëm dhomë që s'ishte. Ishte ekstrema o kozak. E, po them me në me nxjerr tu atë foto dhe them s'ka mundësi. Nxirja një herë o kozak ta shikoj çunat. o. Na, varg. Nxirja një herë për zotin, shikoj një herë çfarë i kanë bërë, o dhomës, o vlla. Nxirja o kozak, nxirja. Po ça thua, vlla? Ajo meritonte 2000 euro i gjobë. Vetëm gaz krevati. Ça thua, shok? Po, vlla, po, vlla, po, jo, shok. Që mos ta hap gjoba aty, jo. Ape. Are. Qa mos vinte policia aty, vlla. Aty Po, duhet po, vinte vlla. Venea. Po, ça thua? Po s'ke pa dhoma të tjera me rëp shtëpi. Po, kozak, kanë ikur çunat Bruno që bleu patatina, alkool për tëra, më the tash, dëgjoheshi 2 kilometra larg në hoteli. E ti, e ti, re. 2 kilometra larg, o vlla, dëgjoheshi ju te hoteli. E kupton ti? Po vlla, am am ba mend të vlla, dru që i thosha çunave, aman ore vetëm zhurmë mos bëni. Ama kozaku, ej, ka qenë super dru vlla në paranoja, po atë kupton, e kishte aty i thoshte çuna, aman, aman, mos bëni zhurmë se do na vi shteti, jo. Po se tani nuk s'marrin vesh ne ikëm, po ishin çunat me armë, o vlla, e di si mbanin armët atje, të qifsha Shqipërinë, ore, ore kozak. Or të qifsha Shqipërinë, or i thoshte Kozaku, o çuna i kish një armë, t'i çoni një makinë, o vlla, s'na vi shteti. Tu ju lut, aman. I lutte Kozaku çunave, o vlla, ishin 10 çuna, 7 ishin me armë në brez të tërë, ore, në për marsupi, ore. Po çuna në 20 vjeç po ju them, ore. S'besojnë këta mafia. O vlla, unë jam se di, o vlla, as në Shqipëri nuk është ashtu, o. As në Bagdad, o vlla, i 10 veta 7 me armë. Të armatosur të tërë, ore. Ekstremo. Ne si kishim vajt për luftë aty, o vlla, jo si për koncert për qef, o. Robt e motra më ka rujtë po. U tregu dhe hoteli ku ishim që nga robt. Me armë si në file, po bishe, po në Gjermani, o vlla, ka problem me bo qashtu. Jo, jo, në Gjermani, po sa unë kam qenë, të thash, në vende tjera, po nuk bëjnë njerëzit kështu. o. Pa jo, te te ekzagjeroj çik, o, o ti Kozak, ti nuk di të fortën ti, o. Eh, Do ikim në atë ditë, edhe vin ky recepcioni të hap dyert në çdo dhomë që na foli, kupton? eh, Edhe vetëm të shohte baby gangut. eh. Vetëm të dhomë këtyre vllai pa pa troket, këta miqtë ishin shtrirë dhe dy vlla me cigar bari në gojë. Si Snoop Doggu. Edhe Hajt sot dilni, thot, këta nuk lëvizin nga krevati, vllai, të dy me një cigar bar në gojë, kështu dhe çfarë kishte çfarë të tha i recepcioni do Bruno? Më mirë tha se këta që pinë hashash, tha se sa ata të tjerë që po pinë ashtu, i kishte thënë Bruno. E ka pa shaka rëtë. 180 euro gjobë dhe atyre. O kos, e vetë Skena më, skena më e fortë ishte kjo. që s'ka marrë gjobë, ore, ka qenë 205 a ime, vlla, se e mbaja kristal, nuk lija njeri të pinte cigar, rria vetë, as vetë nuk pija cigar aty, o vlla. Vlla, skema më e fortë ishte kur erdhi policia për tu ik, s'ka gjë më të keqe çuna me ik drun mall për shtetit. Ej, po të kishin parë ty ata o kozak aty, o... Ju ika, i shiva motrën, dola nga kjo Jo. emergjenca, ne, me rëpshe se unë Daj, mësova daj, daj. hotelin, i shiva motrën, Keq aty kozak, Dija çdo hyrje dalje. kozak. Ke qenë shumë keq aty vlla kur, kur ishte ditë e fundit vlla, që ishe pa gjumë. Ke qenë ekstrem vlla, s'kisha pa ndonjëherë në jetën time ashtu o kozak. A mërë se isha i urtë se i shiva e rëp, s'kam Ore, parë. ke... Jo, jo, ke qenë i urtë, nuk ke bërë gjë rrëmuj asgjë, o vlla, po ke qenë keq. O kozak, tre ditë rresht ka zënë gjumi me tullumbace në gojë, or. Më vdekshin të, nuk lëshoje bomblën ti, ore, fusje në mes krevatit bomblën e gazit, or. E, vëlla. Po për zotin, e mos e ti ke flit me Bruno në tre ditë. Rje me bombël gazi, o vlla, në mes krevatit bomblën, o. Ekstrem, o kos, për zotin, po. Po çfarë do bëja se për qef ishe. Mirë, mirë që nga tërbu, o çuna, nuk ka frikë një orë gjumë, o vlla. Unë flija gjumë. Zgjohesha në mëngjes, prap kozakun e shikoja me tullumbace, ore. Si ja rëp, do vlla, po them kam kam ardhur në shtëpi, o shoku, kam dy ditë në gjumë, s'po marr veten. A Jo, po kupton? kena vetëm për një javë ti kozak, e qenë ekstrem, o Pa, vlla. dua të rri vetëm kështu agoni, ore, vdek, ore. Aq bombla, lere mallin që keni pirë, po bombla, vlla, veç me bombla ju nuk kisha pa ndonjëherë në jetën time njeri që pjej shumë bombla gazi. Po nuk pijen 80 bombla, o kozak. 80 bombla gazi, me 2 litra një bidon që ka, janë 160 litra vetëm gaz. Rëp çaq gaz sa kam pi, e kisha pi bombël te gazheli. O kozak, 160 litra vetëm gaz, ore. Sa? 60, 160 litra vetëm gaz. 60 litra i ke pirë vetëm ti, jo. Ju futët babain, ore, duke pirë bombël gazi s'kishte pirë ndonjëherë ai. Më duket vetja si kur jam në qiell, thoshte. Ça thua? S'kishte pirë ndonjëherë babai, ore. E Mafia tani me kur më ke pa live, ka pidh nënë të pim shumë se mu edhe ta maj veten. Jo, po sa. Jem nuk, nuk ku kari ne të çonë, o vlla. E, a ka njeri të pirë? Jo mallër, jo, alkool. Alkool. Nuk po flas për mall, se mall s'ke pirë shumë ti. Mall, s'kam pirë shumë në shtëpi me të drejtë. Po, alkool edhe gas o kozak. Pirë moti që ta kalon, o vlla. Ku s'di ku e çon, o vlla, ku e çon alkoolin, ose s'kena një trup hajde de, të thuash i shile cak kile dhe mban. Po, ej, po aty te dhoma që kanë qenë Sa që shishe alkool ishin atë ditë te dhoma? Ë? Hë? Tetë shishe vodka. Mos ja shira. Tetë shishe janë marrë, o vlla. Ti ke Sa? pirë vetëm tetë tetë shishe. Tetë shishe. Po, s'ka pirë asnjëri nga çunat, vetëm ti i ke pirë ato. Ja çova këtij të vitë shelës, po na vjen thua. Babaj s'ka pirë asnjëri, o vlla, vetëm ti ke pirë vodkën, që u ble. Gjithë tetë shishe ja shive. po. Ka pirë dhe Bruno vodka. Po ky këtë vit shela, kur do bëjnë një koncert? Sa re më burrë, po s'është urrejtër më vdek familja se ka qenë prezent. Unë jam kam qenë i vetmi që s'kam pirë alkool aty ore. Ky s'pita asgjë. E Më lutem. lutem si çuna ato, pi një gotë alkool, s'kam pirë vetëm kola dhe ujë kam pirë. Pa, po ky Klevis Shela në një koncert o vlla, ç'a u bë me? Jo, Klevis s'ka menaxher të fortë o zot. Se për zotin këngët i ka Klevisi jo. Ka këngë Klevisi, po s'ka menaxher. Shkojnë nëpër koncerte do marrë dhe Klevis Shela. O kozak, kur të bësh koncertin tjetër, ftoj edhe Klevisin o vlla si këngëtar të dytë. Si të tretë. Si të tretë, po. Klevisi është i mirë për dasma vlla. Kupton? Po tani o kozak Shqipëri kanë filluar edhe në funerale marrin kështu këngëtar. Jo, jo, është i mirë ta marrim për të kle, Klevisi duhet të duhet nuk duhet të hyjë te estrada, kupton, me u marr me konkuru me estradën. Klevisi është do duhet konkuroj këto dasmave vlla. Po zëma, po me lek në për dasma, ore. Po merr lek, po merr opsi hedhin lek, Klevisit pam në për dasmë. Këndon mirë, ai po të bëj edhe një 3-4 këngë popullore, ai do i shkërdhoj motrën. Ose Seriozisht edhe e kam. këtë këtë ylli bakën e kemi mikun ton me rëp shtëpie. I thena ylli bakës, po je tu knu që je tu knu. Merr edhe këtë valla, s'ka ndonjë gjë. Jo, jo, seriozisht ke muhabet me Ylli Bakën ti kos. Po, po, ylli bakën e kemi byrazer. Po pse si thua të bëni bashkëpunim me Klevisin? Po jo, i them direkt, ku është Klevisi? O Klevis, hajde valla, do bashkëpunim me ylli bakën, ti them, ta, ta marr në telefon. Seriozisht. Në, ta marr tani seriozisht, o, pse do gënjej? Ta futesh në bashkëpunim me Ylli Bakën ti vllai, aty merr famë ai. O Ylli, qa bone vllai? Si kalove, a je mirë? Ore, doja me të kërku i, i nero, vlla. Çande, kemi këtë, kemi i mikun tonë, por këtë Klevis Çelën, që jo, i ka, ka fillu të knu këto muzikat popullore. Po thash ta përkrajmë, a thash ta përkrajmë me këto ja bësh një bashkëpunim me knu me një tasë, me knu me një fejes, me një të beb kështu. Nuk bëhet, e? Po mirë më ta bëjmë me të bërë, valla, me të shtyrë. valla. Thash t'i japim i dorë, vllai, thash t'i japim i dorë, a kupton se nuk e suporton njeri të shkret. Do më thosh. Okej. Ku është ai? Nuk vjen ai, jo, i trurit kishte të vinte. O kozak, po mirë ka ecur pa suport, vllai, çdo këngë nga 200 kë Klevisi. Mi ta shohim këngën e Klevisit. I ka bler.